Ne do të rikthehemi vetëm pas pak, sepse ka një natë muzikës ruse, edhe na vjen një pianiste ruse. Qëndroni aty. Piano Drone është një festival i cili mbledh pianist nga festival ndërkombëtar. Hyet pianistë nga Spanja, Holanda, Franca, Italia, Amerika, Rusia, Gjermania, Greqia, Kosova, nga kemi edhe një pianistë tan nga Shqipëria. Ne kemi pianistën ruse e cila ka ardhur këtë mëngjes, quhet Natalia Djeva. I'm right. Mirëmëngjes, faleminderit që erdhe në Wake Up. Mirëmëngjes. Në programin e mëngjesit. Natyrisht që ju keni dëgjuar çfarë lloj gjuhe në Wake Up. Tani dëgjoni edhe pak rusisht, sepse me Natalia kështu do të shkojë edhe ta plus shifa për gjithë gjuhën e vet. Pyetjet për cilat natyrisht ne kemi kuriozitet mbi gjitha janë mbi aktivitetin edhe pjesëmarrjen. Kështu që nisim, çfarë do të sillni ju publikut shqiptar në një koncert i cili ka shumë çka, po edhe pianist të vendeve të tjera. Po natyrisht çfarë do të ketë një gjë ruse në repertorin tuaj? Сегодня состоится мой сольный концерт в зале музыкального университета. Я очень рада. Рецепталь на стала университета Тартове. Мы приезжаем шум на Шипри. Это дюд, что я на Шипри, камчанте пара дювиташ, понок на сал. Под управлением замечательного дирижера Олега Арапи. На оркестр на ритм дирижент и пештюр Олег Арапи. Качем концерт и пары Чайковский. Это курнув до Тахарой. Сеси я притур от ренга публику Шиптар. Dhe sot kam recitalin tim me veprat e autorëve shqiptar dhe rus. Në programin tim janë veprat e Çajkovskit, Rahmaninovit, Stravinskit, dhe për herë të parë do të interpretoj veprat e Aleksandër Peçit, kompozitorit të famshëm në Shqipëri, veprat e të cilit kemi dëgjuar në festivalin e Moskës. Tre valle shqiptare. Do të luani këto tre vepra, të cilat janë edhe sikundër that kompozitorit shqiptar Aleksandër Peçi. Ama për kuriozitet, është hera parë që ju luani muzikë shqiptare? Ранее я не исполняла музыку. Ну, попара, ну, там интерпретировал музыку и автор вещи тар. Ве, аж мы курьезы я, то не пен мне вепр авторит печи. Камчан, например, вепр с ты симфоника на Москве, где-то фестивале вешта и Москва. Фестиваль и не автор, кюку интерпретор вепр, а композитор ве модерн. Цель это профессион qytete dhe vende nga më të ndryshme. Muzika e Peçit është shumë interesante, është moderne. Si në planin e interpretimit të tij dhe të sfondit të saj. Dhe veprimtaria e pianos është me shumë interes për mua që ka të bëjë me muzikën e shqiptare. Këtë sistem e kam shumë afër pranë me. Sepse edhe tek ne në shekullin 18 burimi ishte të veprimtarie krijuese popullit, ka të bëjë me natyrë. Si që për shembol Glinka ka shkruar veprën të Kamarinska mbi motivin e këngëve popullore. Tradit kjo që u pasua pastaj me vepra e autorëve të tjerë. Dhe tani po e hapë për vetën time folklorin shqiptar. E di që ekziston Iso Polifonie famshme shqiptare, është një rrymë unikale. Jo, që u kriju që në kohët e Skënderbeut, është trashëgimi me shumë vlerë, e cilë tani mbrohet nga UNESCO dhe e cilë do ruar. E di që Aleksandër Peçi ka shkruar 32 vepra të valëve popullore, песен и ритмов албанцев. Мне очень нравится эта музыка, она радостная, эмоциональная. Это шум музыка экзор, кьо. Мне уже немножко пришлось познакомиться натюрен, с историей албанцев. Пока шум иди истории на вонде твой. Мне кажется, я лучше понимаю. Пестой се, кшту эпоплой мой мир де пополен шептар на предмет ксай музыки. Tani Natalia, unë nuk e di nëse ti do t'i thuash sot një Aleksandër Peçi të të mësoj dhe pak Napoleonin piano, me gjitha të, se me që u kapet e këtë gjërat të cilat i kanë betur tradit këti vëndi. Në repertorin të e ju keni shumë, do më dhënë me që përmëndët kompozitorët rusë, edhe 20 koncerte për piano, 500 vepra të autorëve rusë.
për një kuriozitet personal, ky lloj repertori a do të vendoset të vazhdojë edhe në për koncerte të tjera, se jo edhe këtu sot në Tiranë? Я надеюсь, что будущем это произведение будут звучать. Все, в Ардмен до Тим Глоин, кто вепра на программе это Эмия, я в этом и мозг полен чудет это тьера. Megjithatë, natyrisht ju jeni organizatore e shumë koncerteve ndërkombëtare, artikujve të cilët nuk kanë mbetur vetëm, do të thënë, artikujve shkencore, monografive, se s'kanë mbetur aktiviteti juaj vetëm tek çështja e pianos. Dhe dje keni dhënë dhe eksperiencën tuaj në një masterclass me nxënësit e liceut këtu në Shqipëri. Pra keni kuptuar që kush është një brez i ri pianistësh që po rritet etj etj. Mendoni se mund ngrihet një lloj partneriteti në të ardhmen më i konsoliduar për këtë gjë, pra që të vinë dhe të huaj edhe të regojnë se për te asaj çfarë ofrohet në tregun lokal. Ka dhe një eksperiencë ndërkombëtare që vjen për këtë. Мне очень хотелось бы, чтобы такое сотрудничество было продолжено как в Москве, так и в Тиране. Вождонте, си на мозг, а что в Тиране. Дермент Занзве студентов от МИ, ка диса композитор шум ту талентуар, ту цилит у интересуем шум про музыка на Печи. К мастер-классам, которые я проводила вчера в университете. Мастер-класс им, ка патру шум интерес, ве курьюзитет. Дермент пианист dhe muzikantëve shqiptar ka shumë të talentuar dhe shpresoj disa prej tyre shkruajnë dhe muzikën sepse ky kombinim do të ishte me shumë vonë nga ne ime unë do të bëjt që mos që rektorat i konservatorit të Moskës do të më mbështes dhe në vitet në vazhdim koncertet të tjile do të mbahen dhe kjo është lejme mirë me gjitha të qëfar këshiloni ju pianist vetërin? Прежде всего, меня очень порадовало, что это молодые люди, очень увлеченные творчеством. Я считаю, что в наше время, когда не столько катастрофы, что модерны, проблемы, катастрофы, проблемы, контрасты, на этом тон, музыка и арти, что не лой шпитими шпиртит и не рю. Да, мумы вен мир, се музыканты шпитар, дуан музыкан, он до того пожилоя. С радостью заниматься музыкой. И не жалеть ли этого сил, то мерен не джит чейф ме музыкан поноин шум, ве сигуриш та суксесе, кусе не ве джитве ун урочо музыка тьет на нивон та день на культурен ботроре. Ве та диджей кудо. You can answer me in Russian, if you want. Kam një kuriozitet shumë personal. Çfarë muzike dëgjon presidenti Putin? What kind of music listen President Putin in your country? In Russian or in English? In Russian. Я надеюсь, что президент Путин... Дыжон грубозы классике, пиано... Да. Шпрессуйся, президент Путин влерсон музыка. В России при президенте Путине создан совет... На Руси джат... Me mesë presidentit është krijuar këshilli i këshilli për katës për kultur pran presidentit rus dhe jam i bindër që japim këshilla shumë frut dhonëse kurse unë vetë jam pianist dhe besoj se muzika dhe të zërvën të denjë në kulturën e vëndëve tona. Thank you, Natalia. Si thonë, thank you in Russian? Как вы говорите, спасибо по-русски? Спасибо по-русски. Thank you in Russian. In your language. Thank you is? Спасибо. Спасибо. Фалеминдерит шум. Браво, фалеминдерит шум. Курсе кам суар кте джо, edhe pse gjithmon në kanë thënë që e vetëmja fjallë që duhet dhja nga Rusia ishte shkrepsja. Dhe më thënë, spasiba, faleminderit. Ishte këna isti që kishim Natalia pianisten ruse në studio. Ne do të ndalim këtu të trikëtemi vetëm pas pak, sepse vetëm pas pak ne do të flasim për ata që janë të dashuruar me Vespat, me motor.